Unë jam Zef Pietri, pronari i kompanisë Konsuni. Këto fillon procesi i prodhimit mishit të zogut, e cila ka qenë tradit në Kosovë, mirë po ka pauzu rrëth 20 vite. Ideja jemi ka qenë që të bona shpestore qysh në moshën 9 vjeçare. Kështu që jam rrit me atë ide edhe kam vendosë që të plakna me atë ide. Unë kur kam menu me umar me shpestari, kam menu me i pas 3.000 dhe në 4.000 pula. Po edhe nuk e kam menu që kena me pas të kapacitet qëfare kena për sëd. Sot kena kapacitetet totale, dhe në thona, për këtë Kosovën rreth 300.000 krerë. Edhe planifikojmë çdo vit me shku në ngritje, dhe në sa të Kosovën kërkesë dhe konsumit në mrena për mrena Kosovën. Të punuesh me 300.000 pula është nga kërkesë psikologike, fizike dhe financiare shumë e madhe, edhe të e pasë parasysh situatën në qëfar situatë punojnë në Kosovë, mirë po falë angazhimit të mëdhoja, personalit mi, atë bashkëpunëtorëve të mi, punëtorëve të mi, ja kena arrit mi a dalë dhe i sot. Nga kesa fizike është shumë e madhe, për shembull unë mërna ditë shura në orën 6 mëngjes, vazhdoj, vazhdoj dhe ora 9-10 mramje, jam aktiv, kam 150 biseda telefonike mërna ditë, gjatë vitit shkoj për pushime 2 herë ka 4 ditë, jo ka 10 ditë e ka 15 ditë, për që nga kesa është shumë e madhe, mirë po janë edhe sukseset që ta japin kurajon edhe forcën psikologjike që na me vazhdu këtë, nuk ashtë luks, po me na me vazhdu këtë aktivitet. Dhe në kompania Konsuni ka 153 punësum. Obligim moral e ndjej edhe punë e palodhshme më duket, kur e di se i moj 153 familje janë me një farfurme, të më varë me 153 familje ose rreth 1.000 antarë familje që ushqenë prej kompanisë Konsuni. Ajo më duket merita ma e modhja që unë e kam ujtë me bom për Kosovën dhe për botën e Kosovës. Kër kam fillu me prodhu mishin, iniciatori kryesor i prodhimit mishit ka qenë USAID i Amerikan, e cili në ka financu, në ka përkrame një grant, e cili ka qenë ju i vogël, rrëth 23.000 euro, në vitin 2008, edhe faktori kryesor i, edhe iniciatori kryesor i fillimit të prodhimit mishit në Kosovë, ka qenë USAID i Amerikan. Para 3 vjetëve, ku kemi dalë për herë të parë në treg, konsumatorët kanë hezitu që a kanë një prodhim i ri, një produkt i pa afirmum, një produkt i pa provum, edhe kena pas problemi ishit 100 pula në ditë. Kena pas konkurencen, se të mos ka shmimet me mishin e Brazilit, kena pas konkurencen shumë ekstreme, dalimin e shmimit shumë të madhë, mirë po tash, konsumatorin është vetisu dhe e din kush është i fresti dhe kush është kuantiteti. Kështu që tash kemi prezent në treg me një përshindje, me një pjesëmarrje shumë të lartë në tregun kosovar dhe vazhdimisht vedia e qytetarë shkon të ungrit se cilë është cilësia ma mirë dhe cilë është mish që është taman për konsum, nuk është i rrezikshëm për shëndetin edhe të fëmijës edhe të familjes së cilët konsumatorë në Kosovë.